Këngëtari dhe reperi Aaron Carter është ndarë nga jeta në moshën 34 vjeçare. Ai ishte vëllai më i vogël i këngëtarit të Backstreet Boys, Nick Carter. Mediat amerikane thanë se Carter ishte gjetur i vdekur në tualetin e shtëpisë së tij në Kaliforni, mëngjesin e së shtunës. Përfaqësuesit e ekipit të tij konfirmuan më pas vdekjen. Kjo është një kovë vërtet e keqe, ne po përpiqemi të zbulojmë se çfarë ka ndodhur dhe se cilat janë shkaqet, thanë ata. Jemi të trishtuar, si shumë të tjerë dhe shpresojmë që fansat të lutem për familjen e tij. TMZ ka raportuar ndërkohë se policia kontestë Los Angelesit bëri në vendngjarje rreth orës 11 sipas orës lokale pasi kishte marrë një telefonat për ndihmë. Carter e nisi karrierën e tij duke hapur koncertet e grupit të djemve Backstreet Boys në një numër turesh dhe ka patur po ashtu edhe një karrierë të suksesshme solo. Në fund të viteve 90 ai shiti me miliona kopje të katër albumeve të tij, me të parën që regjistroi kur ishte vetëm 9 vjeç. Albumi i tij i dytë Aaron's Party u publikua në vitin 2000. Ndërsa po rritej në moshë dhe karrierë, ai kaloi tek repi dhe është shfaqur edhe në disa muzikal të Broadway, si dhe në spektaklin amerikan Dancing with the Stars. Në jetën personale është përballur me një sër sfidash, si regjistrimi në qendra riabilitimi disa herë, si edhe falimentimi, dokumentet e të cilët ai plotësoi në 2013 për shkak të miliona dollarëve borxh, pjesa më e madhe të lidhura me taksat. Ka patur po ashtu edhe disa përballje me autoritetet e rendit për shkak të posedimit të drogës dhe ngarjes së makinës në mënyrë të rrezikshme.